Mirë mëngjes, mirë se erdhën në studio. Kënaqësi që të kemi. Faleminderit për ftesë. Faleminderit dhe juve që jeni gatshëm çdo herë me kontribu për jo vetëm për emisionin tonë, mirë po për qytetarët që na ndjekin, e cilët kanë besoj shumë nevojë qoftë për këshilla apo për informacion nga profesionistët. Faleminderit. Mirë, se sheni aktualisht situatën me COVID-19 në vendin tonë. Përkundër kësaj rritje të numrit të rasteve pozitiv, sërish situata epidemiologike lidhur me pandeminë është stabile. Ne kemi shumë pak raste në spitalet dhe klinikat e Kosovës të hospitalizuar për shkak të Covidit, ndërsa ky numër i rasteve që po rritet gradualisht është diçka që është pritur. Unë edhe ma herët e kom thënë, Kosova nuk është ndarë prej botës, cila do variantë që shfaqet diku në botë dhe përhapet në pjesën më të madhe të botës, do ta përfshi edhe Kosovën. Rrjedhimisht me këtë, edhe ne do ta kemi një përballje me variantin Omicron, e cila e pres që do të jetë më lehtë se sa përballja e vendeve përrreth nesh dhe vendeve kudo në botë me këtë variant. Pse mendoni që do të jetë më lehtë në vendin tonë? Së pari, ne kemi relativisht një popullatë të re, atë po e potencoj vazhdimisht. Bile, kur krahasohen të dhënat në mes të Kosovës edhe Shqipërisë, ne jemi në një situatë dukshë më të mirë. Në Shqipëri, po zëm, në moshën e pensionimit, janë mbi 20% të popullatës, të këne, si pas entit e statistikave, janë dikun rrëdhë 6-7%, që në aspektet e ndikimit në epidemiologjinë, cilit do infekcion duke përfshirë të edhe COVID-19 ka rëndësi jashtëzakonisht të madhe. Një numëri madhë njerëzve i kanë kaluar variantet tjera, të cilat edhe në qofë se nuk janë 100% mbrojtëse nda e Omikron, në fakt janë mbrojtëse. Dhe së fundi, gjithashtu në aspektin e vaksinimit, ne qëndrojmë shumë më mirë sa vendet tjera. Për dalim madje në krahasim me vendet tjera, me gjasë këtu teknik ka shumë pak devijime apo mashtrime. U mashtrime edhe rreth vaksinimit se sa që ka në, po e zam, në Shqipëri ose në Serbi ose në Maqedoni ose kudo për këtyre vendeve tjera. Gjitha këto mendoj që në popullatën e Kosovës e kanë bërë që të kemi një nivel relativisht të kënaqshëm të atij imunitetit kolektiv, i cili edhe në qofë se nuk mbron në mënyrë të 100% ndaj Omikronit, atër do të mbrojnë nga format e rënda dhe do të mbrojnë nga format me simptome. Kur kësaj ashton edhe atë që pavarësisht që Omikron përhapet shumë shpejt, në fakt me gjasë në aspektin klinik është me i letë se sa rastet tjera, me qenë se nuk sulmon rrugët e poshtë me të formarës, nuk sulmon mushkrit, të infektuarit nuk ka nevoj për oksigen, që ka qenë problemi kërësor i të smurve të rënd me variantet tjera, atër gjithë kjo e bënë një situatë cila do tjetë me letë. Pra ndaj e them që ndoshta do të kemi numër të madhë të rasteve, do të shkoj me siguri edhe, mund të shkoj edhe deri në 1000, ndoshta edhe të kaloj, ndoshta edhe më shumë, por nuk do të kemi presion në spitalet, nuk do të kemi të hospitalizuar të rëndë dhe nuk e besoj që do të kemi edhe numër të rasteve që përfundojnë me vdekje si shka që në valën gjatë verës që e kemi pasë. Falë, doktor, nuk po besoj që Covid-në është. Covid-in, a e kom, a mundësh, që është mundësh me po një pacient, apo pa u testu? Spari, në qofë se jemi në kuadrë të pandemisë, të cilës do pandemija, atër cila do ankesë, cila i përngjan shkaktarit e pandemisë, duhet konsideruat para praktisht që është COVID, deri sa nuk konstatuat e kundër. Kur duhet? Andaj edhe kjo këtu, për ty, do tjetë e njëta. Duhesh me e bo testin, bilës paku testin e shpejt antigenik, me e pas eventualisht a është apo jo. Pavarësisht, po e them, jemi në kone e muajve të ftohtë, ku ka shumë virozat e tjera, ku e kemi një numër të madhë të rasteve me influencë, me të gripin sezonal. Simptomet edhe të infekcionit me variantin Omikron, edhe të influencës, edhe të infekcionit tjera respiratore, dalojnë pak në veçanti të rastet e cilat nuk janë
klinikisht të qarta. Për këtë arsye do të mundur që keni edhe diçka tjetër jo veç Omikron. Para më do me ftu doktorin studio dhe mu kull para doktorin. Kom pas nështë ta nevoj me shku në ordinancë, jo me ftu studio. Ku tjetër pos para doktorit me u kull. E gjitha vendin këto. Mirë, bisedun për vaksinimin. Një ko nuk e kemi besu dhe kemi pas shumë pak qytetar, ka pas shumë hezitime. Që ka na boni me i besu vaksinimit dhe me shku drejt vaksinimit, po shumë gjithë do dhe që dita ditës po vaksinohen qytetar të vendit? Qasja ndaj vaksinimit në Kosovë ka qenë pozitive edhe në të kaluarën. Mendoj Kosova ka pas një përvoj të mirë me vaksinimin. Kosova dhe në ish Jugoslavi ka qenë vendi me i varfër, me vdekshmëri të foshnjëve më të lartë në atë kohë, edhe ka qenë programi imunizimit i cili ka zvogluar ose ka eradikuar plotësisht disa prej smundjeve të cilat kanë shkaktuar vdekshmëri të lartë të moshat e fëmijëve prej 0 deri në 5 vjeç. Dhe kjo, me siguri që ka pas ndikimin e vetë në qasjen edhe në pranimin e vaksinimit si mas i jashtëzakonisht efikase mbrojtëse dhe parandaluese të smundjeve. Në anën tjetër, e patim gjithashtu një val gjatë verës e cila ke shumë madhe, shumë ashpër me vdekshmëri jashtëzakonisht të lartë dhe bendoj që edhe ajo e ka bërë të vetën. Pavarësisht për gjithë këtyre shkaqeve, mendoj që është shumë mirë që njerëzit të vaksinohen, është shumë mirë që njerëzit për e pranojnë vaksinimin si një masë ose si një metod e parandalimit në qofë si otë komplet parandalimit në shkallë të lartë e infekcioneve dhe të reinfekcioneve, dhe kjo qasje duhet të vazhdoj edhe në të armën. Po masat e repta i kanë shtysht të tartë po ashtu drejtë vaksinimit, po ashtu që s'ka mund të utojnë në disa vende, pa i pas dy dozat e vaksinës? Me siguri që në individ saktuar kjo ka pas rëndësia dhe kjo, në veçanti ata të cilët kanë hyrë dhe kanë dalë prej Kosovës, por në për masat e vendit, mendoj që numri njerëzve që të Kosovës të cilët kanë patër mundësin që dalin është relativisht i kufizuar dhe ndikimi i qarkullimeve dhe i udhëtimeve është relativisht i vogël. Por, kur e bëni një strategji për vaksinim masiv, atër duhet i shfrytëzoni gjitha elementet, edhe kushtimet për udhëtim jashtë vendit, edhe kushtimet për vendin e punës, edhe kushtimet për pjesëmarrje në ligjërata, po zonë për studentët në mënyrë fizike, çdo gjë që mund të kontribuojë që vaksinimi të arrijë shkallët më të larta, në këtë rast të vaksinojmë, të themi, 80-85% të popullatës, duhet me shfrytëzu në mënyrë që të kemi efektin sa më pozitiv të vaksinimit. Po, si është duke u menaxhuar aktualisht situata me COVID-19, sepse shohim që shpesh thuhet që janë obligative mbajtja e maskave në disa vende, por në shumicën e vendeve nuk i shohim as vetë punëtorët që qofin në supermarkete ose kudo ku futemi, nuk e mbajnë maskën. Duhet të jemi më të rrept? Menaxhimi i pandemisë që nga fillimi e deri tash në Kosovë ka qenë jo konform proklamimeve të masave të cilat i kanë bërë autoritetet. Ne gjithnjë kemi apliku ose kemi proklamu, kemi imponu masa nga me të lojlojshme të cilat shpesher janë kopju për i vendeve të tjera, por nuk i kemi respektu. Nuk i kemi respektu, ndoshta edhe masat në Kosovë që duhet merën, duhet janë tjera, po, s'ka tjera. Masa, jo në raport me shtetet tjera, në raport me kërkesat e populatës. Saktësisht, unë edhe për të arsyjnë që të një them, autoritetet kur vendosin për masat, duhet me marë shumë elemente në konsiderat, ndërte tjera edhe strukturën e populatës, duhet edhe e curin e pandemisë dheri tashme, edhe numërën e vdekjeve, edhe numërën e hospitalizimeve, duhet me e marë për bazë gjithashtu edhe një mentalitet populatës. Disa masat e cilat janë jotë logikshme, shpesherë janë kontraproduktive, në qovë si ju thoni që masken duhet me e majtë në rrugë, ndërsa në lokale, po, kur jenë të jetë vetë, po, edhe me diken tjetër me qenë, atëherë
dhe në lokalin kur hynin në një kafeteri ku janë 50-60-100 vet, askush nuk mban mask, atëherë ajo nuk tingëllon si duhet dhe në mënyrë automatike mandej bën që të mos respektohen as temperaturë masave. Autoritetet shëndetësore dhe qeveritarë në Kosovë edhe në përballje me Omikron duhet t'ju përmbahen një elementit e vetëm që të kufizojnë tubimet e njerëzve në ambjente të mbyllura sa më shumë që është e mundur. Dhe pavarësisht ankesave të pronarëve të gastronomisë dhe të vendeve tjera, janë këto vendet e cilat janë më problematike në përhapjen e një varianti, cilido variant të SARS-CoV-2, duke përfshirë dhe Omikronin, me qenë se lokalet tona nuk e kanë atë ventilimin i cili ajrin nga brenda e qetë jashtë, sistemi ventilimi janë kryesisht që qarkullojnë, me qenë se është mu i ftoft dhe është jashtëzakonisht problematik që gjithnjë me nxehë ajrin që e merr nga jashtë, e ajo e bën vetëm koncentrimin e virusit në një ambient të mbyllur. Për këtë arsye edhe unë jam pro masave kufizuese, edhe të orarit të punës, edhe të numrit të musafirëve, edhe të muzikës së gjallë, me qenë se aty ku ka muzikë, ka alkool, ku ka alkool, ka atmosferë, ku ka atmosferë, nuk ka kur farë masa dhe kur ka COVID. Ka COVID, definitivisht. E tash, në anën tjetër, po, autoritetet duhet që t'ja u bojnë qarën këtyre njerëzve. Sepse dhe ata në fakt janë duke humbur. Pjesë shoqërisë, ka fjalë, duhet që t'i kompenzojnë varësisht prej kontributeve që kanë bërë për buxhetin e Kosovës, themi një vit kur s'ka pas COVID, t'i kompenzojnë punëtorët e tyre dhe t'ju ndihmojnë në mënyrë që ata mos të rrezikojnë segmente tjera të shoqërisë që të tjerë mund të punojnë dhe të kontribuojnë për vendin, ndërsa atyre t'ju vijë rradha kur pak lirohemi. Është një dhënë që, me qenë se varianti Omikron pat kaq shumë mutacione, po vlerësohet që ndoshta ky variant do të jetë i fundit i rëndësisë së madhe në këtë pandemi dhe se pandemia gradualisht po i vije fundi. Prandaj po mësohemi ne me pandeminë, sepse deri diku jemi mësu, por sa po jemi imun ndaj saj. Mendoj që kjo mësimi është i dyanshëm, i virusit me ne dhe i neve me virusin, me siguri që ne do të vijmë në situatë ku SARS-CoV-2 me variantet e tij do të jetë prezente në mesin tonë, por nuk do të jetë më në përmas të pandemisë, do të kemi infekcione sporadike ose epidemi të vogla gjatë gjithë kohës, gjatë muajve të ftohtë, themi ashtu, si që ndodhë edhe me infekcionet me virus të tjerë që atakojnë rrugët respiratore. Ndoshta si këto. Për shambull. Për shambull. Thatë që aktualisht që ndrojmë mirë, por si jemi në raport me vendet tjera, po flasë për vendet e rajonit. Kosova gjatë gjithë kohës, për post, themi, gjatë asaj valës e fundit, ka qëndruar më mirë se sa gjitha vendet tjera. Në përgjithësi edhe numri i vdekjeve është më i vogël se sa shumica e vendeve të rajonit dhe ose gjitha vendeve të rajonit dhe shumica e vendeve tjera të botës. Por, ndoshta, kjo është edhe si rezultati këti respektimit relativisht të minimal të këtyre masave shpesherë jo të arsyshme. Ne përdalim prej pozam Suedis, e cila ka patur një politik të kufizimeve të vogla, dhe që ka kalu prapë më mirë se sa shumë vendet skandinave të cila kanë patur jashtëzakonisht politika restriktive, ne në fakti kemi pas ato masat restriktive ekstreme, por që nuk i kemi respektuar si duhet dhe e kemi lejuar një përhapjet normalit të virusit në shoqëri duke krijuar atë imunitetin. Mendoj që rastet që e kanë kalu në mënyrë të natyrshme dhe rastet e cilat janë vaksinu, kanë kontribu që ne tash të kemi pak raste dhe edhe në qofë se kjo numër rritet, sërish
përhapja të jetë në një popullate cila ka një njohje, ka një imunitet kundër varianteve paraprake, cilat në një mënyrë do të mbrojnë edhe për këtë variant. Do të ketë një val të ri, qoftë të këti varianti, apo të varianti tjetër, ju tha që nuk do tjetë ndoshta dhe aq i rrezikshëm ose i acaruar agresiv se sa tjerët, por pritën do një val të ri dhe mund të dim do një periudhë kohore, kur në bo gati na. Numri do të rritet, në qoftë se tash kemi rreth 150, atëherë në javën e ardhshme ose në dy javët e ardhshme ky numër mund të ngritet disa herë në krahasim me këtë numër. Por që ecuria e gjitha valëve me Omicron e tregon një karakteristikë të cilën nuk e kemi patur në valë të tjera. Kemi rritje të shpejtë të numrit të rasteve për një kohë më të shkurtër kohore se sa me variante të tjera, por edhe rënje drastike të këtij numri më shpejt. Prandaj, edhe në qoftë se do të përballim me ndonjë val, do të jetë më shkurtër dhe do të ketë më pak raste të cilat do të kërkojnë ndihmë në spitale dhe do të ketë minimalisht raste që fatkeqësisht do të përfundojnë në mënyrë fatale. Qeveria dhe më konkretisht Ministria e Shëndetësisë është duke marrë masat e duhura apo duhet të jemi më të rrept? Mendoj që janë ma shumë të zhytur në atë farë për shtypjen se qëfar imazhe po bojnë se sa që janë të i punu. Vetë fakti që jashini që janë kaq të mbyllur si ministria, si instituti rreth pandemis, rreth vetë fakti që janë vetëm disa proklamata zyrtare të cilat dalin, fletë për probleme serioze të branqme aty, po nuk duhet me e bërë këtë punë matë komplikuar sa që është. Tash, dy vjetë e sa pas pandemis, ne të gjithë dhe ata që nuk janë profesionisht shëndetësor, po e din gjërat elementare rrëth pandemis, po e din se ku, s'ka fjalë, po e din se ku janë vendet ku përhapet viruse më shpejt, dhe cilat janë mënyrat e cilat të mund të mbrohemi. Ti kufizojmë vendet ku njerëzit krumbullohen për kohë të gjatë kohore, si që janë vendet që i përmenda, në anën tjetër të vaksinojmë sa më shumë që është e mundur dhe të promovojmë vaksinimin sa më shumë që është e mundur në mënyrë që imuniteti i krijuar apo i përforcuar me këto booster dozat të na mbrojë sa më shumë edhe ndaj variantit Omicron. Vaksinat, edhe në qoftë se jo në nivelin qëfar kanë mbrojtur për variantin Delta ose Alfa, sërish edhe për variantin Omicron janë në nivel të knaqëm, janë bi 75% të mbrojtjes, tek e fundit edhe në qoftë se reinfektohemi dhe kalujem për 2-3 dit, nuk është ndë një situatë tragike. E rëndësishmja në përbalje me COVID-19, duke përfshirë dhe në Omicron është që mos të përfundojmë në spital dhe të mos të përfundojmë me vdekje. Mirë, po se është e në ministrin në rritë është ndecis? Nuk, sparit, unë rifatin e njët që nga koha studimeve, pavarësisht që ajo është disa vjetë ka qenë më përbara, ma hershme, por nuk më ka rënë me e pa, mërda kësaj kohë, ndë një veprim të drejtë për drejtë, i cili ma jep mundësin për me vlerësu punë në ti. Duhet me qenë gjithashtu realist që problemet në shëndetësi janë jashtëzakonisht të mëdhaja dhe se kërkojnë një angazhim jashtëzakonisht të madhë, që shpesh herë edhe një mandat i tërë nuk mjafton, lere më këto kja periudhë ka që shkurëtër. Gjithsesi duhet me qenë shumë energjik se sa që është treguar deri tash. Dhe ka shumë probleme tjera në fushën e shëndetësisë, jo vetëm Covidi, por ka dhe jashtëzakonisht probleme tjera. Doktor, për fund, do doja një mesazh nga ju për gjithë qytetarët që na ndjekin këto momente, kuptohet rreth situatës me Covid, çfarë sugjeroni ata, qoftë ata që janë të prekur apo edhe ata që nuk dëshirojnë të prekën, si të mbrohen? Spari, nuk ka vend as për panik, as shqetësim ekstrem, pavarësisht që jemi në përballje me rritjen e këtyre rasteve. Kryesisht njerëzit le të vaksinohen,
ata që nuk janë vaksinuar deri tash ta bëjnë atë sa më shpejt që është e mundur, ata që I kanë marrë dy doza ta marrin edhe dozën e tretë. Përforcuese, unë gjithherë kam insistuar që Kosova duhet I vaksinojë edhe fëmijët, me qenë se ne tash derisa popullata e rritur ose e ka kaluar ose është vaksinuar ose ka persona që edhe kanë kaluar dhe janë vaksinuar në mënyrë të plotë, ne I kemi fëmijët e moshës nga 5 deri në 18 vjeç të cilët e kanë kaluar më spaku dhe këta mund të jenë tash grupi I cili do të atakohet më shumë ndaj Omikron. Në mënyrë që kjo mos të ndodhë, pavarësisht që jemi vonuar me procesin e vaksinimit të fëmijëve, ajo do të ishte mirë që autoritetet ta konsiderojnë këtë sa më shpejt që është e mundur, në mënyrë që të kemi sa më pak raste. Njerëzit të shmangën vendeve ku janë të mbyllura, edhe pse në mes të komponentës sociale të jetës dhe rrezikut të pranueshëm, njerëzit gjithsesi do ta zgjedhin komponentën sociale. Jeta e njerëzit nuk është vetëm jetë e izoluar, është jetë e cila ka të bëjë, e cila ka komponentën e vetë të shoqërizimit, të daljeve, të takimit me miqtë, por që gjithë këtë me e bën në mënyrë të matur, duke ju shmangur atyre vendeve të cilat thash, po zam vendeve ku grumbullohen 5-60-100 vetë, ku nuk ka asnjë masë të kontrollit edhe ku I harrojmë shpeshherë. Nuk kërkohet madje as doza e vaksinave? Se e kemi marrë apo jo vaksinave? Në asë një lokal nuk më karastis. E vërtet, gjithëherë kur këto masat thonin që hyrja në lokale do tjetë me verifikimin e dozave të vaksinimit ose statusit vaksinal, e kom thonë që kja është problematike edhe për vendet me një nivel të kulturës e mbikëqyrjes edhe të kulturës institucionale edhe të përvojës demokratike shumë të lartë sa që është për Kosovën. Pra ndaj, masat duhet me qenë të thjeshta. Në qofë se ju ja leni lokalit, pranarit që t'i verifikoj këto, aja është pun e cila praktikisht nuk kryet kur. Me qenë se do t'a ketë vështirë edhe për t'i refuzuar njerëzit, për në anën tjetër nuk ka interes edhe për t'i refuzuar njerëzit. Pra ndaj, masa duhet me qenë të thjeshta, ju thash, kufizimi orarit, kufizimi numrit të rastëve, largimi për, themi, për këta dy mujtë e ardhshëm, edhe eventualisht I vendeve ku do të ketë muzik pak të gjallë, ndoshta do të kontribuonin që ky numër I rasteve të mbetet në nivelin e pranueshëm dhe na ta kalojmë pandeminë më lehtë se sa çdo kusht tjetër. Doktor, ishte kënaqësi që ishim së bashku në intervistë dhe faleminderit shumë që jeni çdo herë I gatshëm të fletni për ne dhe po ashtu ti këshilloni sa më mirë edhe shikuesit tanë. Faleminderit për ftesën.